Unë jam Suzana, dizajnere, stiliste dhe drejtoreshe fakultetit të modës. Në emisionin tim Metamorfoza, ne ndryshojmë pamjen e femrave dhe meshkujve duke u krijuar stil të veçantë. Do t'i ndihmojmë edhe në orientimin profesional dhe ngritjen e vetbesimit. Tani është koha për ndryshim. Përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin Metamorfoza nga Suzana. Sot si personazh kemi Azizen. Azizja është vajzë 18 vjeçare dhe vjen nga komuna e Klinës. Unë quhem Azize Kuqi, jam prej fshatit Jashanicë, komunës Klinë, jam 18 vjeçe, kam vendosur me ardhur tek Suzana për me bëni ndryshim madh, jo vetëm në dhamë, por edhe përgjithësi si stil, duke kam tash edhe mbrëmjen e maturës dhe kisha pas që apo dëshirë që me konë sa më mirë në atë. Gjatë bisedave me Azizen, ai na tregoi që kishte problem shumë të marrë me dhëmbët, nga anomalit, prishjet dhe dhimbjet shumë të mëdha që i kishte në të gjithë gojen, domethënë gjithë dhëmbët i kishte të dëmtuar. Për këtë, ne vizituam Dental Studio FS në Prishtinë. Na ndiqni se si ka shkuar procesi. Përshëndetje, mirë se erdhët në Dental Studio. Unë jam doktoresha Delfina. Sot bëm ekzaminimin klinik të pacientes dhe vendosëm që të bëjmë një trajtim kompleks, duke filluar nga trajtimi i gingivitit apo i inflamacionit të mishrave të dhëmbëve, që është më e rëndësishme në këtë rast. Pastaj do të bëhen ekstraksionet e nevojshme dhe do të bëhet edhe kompenzimi me i dhëmbëve të humbur me kurora zirkoni. Tani do të fillojmë me punën, do të fillojmë së pari me trajtimin e gingivitit dhe kështu me radhë. Azizja, përpos dhëmbëve, kishte edhe dioptri shumë të lartë të syve. Për këtë arsye mbante edhe syze shumë të trasha, të cilat e bënin të dukej shumë e vjetër dhe pak jo e bukur. Asaj nuk i pëlqente, kështu që vizituam opticientin, Optika Focus, i cili bëri matjen e dioptrisë dhe pastaj i dhuroi edhe thjerrëzat të cilat do t'i mbajnë në vend të syzeve, që ajo të duket sa më bukur për mbrëmjen e maturës. Për zgjedh një fustan që do të përshtatej Azizes për mbrëmjen e maturës, ne vizituam ateljen e Enkeljeda Shatrit në Prishtinë. Aty, pas disa provave të fustaneve të ndryshëm, arritëm të gjejmë fustanin e duhur për të. Na ndiqni të shihni se çka kemi zgjedhur për mbrëmjen e maturës për Azizen. Azize, këtu jemi tek atelje e Enkeljeda Shatrit.
Engeleda, kemi marrë për përzgjedh një fustan për mbrëmjen e maturës të Azizës. Këtu po shoh që ke përzgjedhje shumë madhe si të ngjyrave, modeleve, edhe dizajneve të ndryshme. Kështu që mendoj që për Azizën do të gjejmë diçka. Po, ka të ndryshme edhe ka edhe me aplikacione, me dizajne dhe ka të stileve që ndoshta fluturojnë kohë, domethënë prej 20-ave deri në vitet e sotme. Po mendoj që për Azizën duhet me gjetë pak më shumë glam, edhe tash format më të gjata. Edhe s'kisha përkrahur të zezë, se duket shumë. Jo, se duket shumë. Edhe më shkurt edhe më vogël pasi që ndoshta duhet të shkojmë me ngjyra pak më të hapura, të zakonisht. Po shikoj apo shkoj edhe për vete pa. Edhe me volum. Po. Me volum. Ka edhe më format më të sofistikuara në trup, më të holla. Këtu kemi më shumë fustane me ngjyra, domethënë lloj-llojshme. Po, domethënë kjo është pjesa që më shumë ti ka kolorit edhe ka shiny. Pjesën e domethënë tek zeza ka më shumë punën e shiny në aplikacion, ndërsa këtu shkojmë me gjithë materiale. Shkëlqim, me shkëlqim. Se ne përdorim terminologji të huaj. Më shumë. Ndoshta do të ishte mirë forma të tilla sepse tregojnë më të gjatë. Vajzën, edhe e formëzojnë pak më shumë se sa këto që janë me volum. Por do t'i japim disa propozime edhe pastaj do të vendosim. Këto janë fustanet më të shkurtra? Po, këto janë fustanet më të shkurtra, zakonisht propozohen për semi-maturat edhe për ka edhe masa më të mëdha që janë për femrat që nuk do të ndeshin fustanet. Atë kemë pëlqen për këtë? Po, shumë i bukur është. Shumë i mirë. Edhe këto, shumë bukura. Të duket si kuku, më thënë. Po, do t'i shohim disa propozime edhe do të zgjedhim cili i rinë më së miri. Po. Edhe me fytyrën edhe me... Pastaj në bazë të fustanit do të sjell më ashtu ajo që do të vendosë edhe për grimin. Po, patjetër, sigurisht. Azize? A je gati e dashur? Hajde të shohim. Nga dale, se si mësuam take. Hajde këtu. Azize, si po duket fustani? Shumë. Për një me, për pëlqen? Po shumë. Mu po pëlqen? Pak po më duket pak i ngarkuar për ty? Mendoj që është pak i ngarkuar. I ngarkuar është pak. Kështu që edhe Azizja pak duhet me ushtru me këpucë. Po, me taket me ushtru. Edhe pozicionin e trupit, sepse jep më shumë elegancë edhe rëndësi vetes tënde, po edhe fustanit jep në kohë. Kështu që ke kohë edhe disa ditë për të mësuar me hesë me taka. Mëso me taka, po taka ti je shtatë shkurtër edhe po taka, atëherë del nuk shihesh askunde, okej. Kështu që ta provojmë një fustan tjetër. Azize? E gati e dashur? Hajde të shohim. Që tha më herët, ti ke një dukje shumë të re, shumë rinore. Kjo më duket shumë e tepruar për ty. Është fustan pak Ma kështu sensual, ma sensual, si edhe më duket pak ma e tepruar për ty. Unë të kisha thënë që... Nuk është për natyrën e Azizës, unë që është më mirë... Unë prapë po përfundoj tek ai ngjyrën e... Që ta kemi përgjithë, cilin nuk e ka po ajo audienca, me cilin do të shfaqim. Edhe unë jam me to. Apo? Mirë pra, më nësh më ndru. Si gjithmonë,
për kujdesen për grimin dhe për flokët, vizituam Studio Kaci dhe Studio Selma. Tek Studio Kaci nuk kishim nevojë të bëjmë shumë ndryshime, sepse ajo është vajzë 18 vjeçare dhe s'ka nevojë për ngjyrosjen e flokëve, por vetëm për modelim shumë të bukur, shumë të thjeshtë. Pastaj, tek Studio Selma e bëjmë një grim të lehtë që i shkonin asaj me tonat e lëkurës së fytyrës dhe të flokëve. Na ndiqni. Një ndër veçoritë e këtij emisioni është edhe fakti se Azizja po përgatitej për mbrëmjen e maturës. Prindët e saj, posaçërisht babai i saj i cili ka shkruar personalisht, ka pas dëshirë që Metamorfoza të përkujdeset për dukjen e saj. Domethënë për rregullimin e dhëmbëve, për fustanin, për rregullimin e flokëve, make-upit dhe gjithë asaj dukjes që do ta prezantojë në mbrëmjen e maturës. Na ndiqni. Sa e bukur, loqka jame. Shumë. Si kukull po dukesh. Ndeshëm. Ti se ke pa ende veten, po besam që ki me befasu shumë. Edhe prindët tu, edhe gjithë shoqëria kur të shohin mbrëmjet maturës, kur të shkosh. Shumë faleminderit. E dashur, ti ku ke ardhur tek Metamorfoza, Po, kërkesat tua kanë qenë dhëmbë, domethënë. Po, Rregullimi i dhëmbëve. po i kam pas shumë dëmton. Po, tregona pak. Kam pas shumë dëmton, kam pas shumë probleme, edhe dëshira jem ka qenë gjithmonë që me ndreq dhëmbë, edhe kështu mos me rregullu dhëmbët, edhe kështu që tani me marr pjesë në maturë me dhëmbë ndreq. Bravo. Si po ndihesh tash po mendoj me dhëmbë që i ke tash? Shumë mirë. Buzëqeshjen. Shumë mirë. Shumë mirë. Ti vjen nga një fshat nga komuna e Klinës? Jashanit. Jashanit. Shumë mirë. Edhe e keni mbrëmjen në Istog. Shumë mirë zemër. Azize, këtu i kemi disa fotografi tua, kur ke ardhur në fillimisht në emision, si ke pas gjën e dhëmbëve, pastaj stilit, ke pas edhe syzat. A ke dëshirë me pa Metamorfozën tënde? Po. Wow, sa mirë. Shumë bukur.
Shumë mirë. Shpo duke vete Zemra? Shumë bukur. Si bukur po duke. Faleminderit shumë. Shikoj e vetën. Shumë bukur. Shikoj e vetën, sa e mirë. Apo të pëlqen fustani e dosh? Po, shumë i bukur. Shumë po të përshtatë ty. Atëherë kur e kemi përzgjedh, tu ka përshtatë sepse ti duke shumë e re. Edhe tu ka përshtatë edhe ngjyrat, edhe modeli, edhe gjitha më duk si një princeshë e vogël. Zemra ime. Flokët i kanë bërë shumë mirë, studio Kaci, pastaj grimin, studio Selma. Perfekt po dukesh. Shumë faleminderit. Shi sa bukur dhe më të buzqesho. Dental Studio FS është përkujdesur për buzqeshjen e Azizës. Tash mundesh me buzqesh. Kjo ishte edhe krejt dëshirave jote më e madhe, apo? Që të shkon në buzqeshur në mbrëmjen e maturës. Po shumë, ka qenë dëshira ime më e madhe. Pastaj lenzat nga Focus Optika, i cila ka dhuruar Azizës lenzat që ti ketë për disa muaj, që mos me bajt syze. Do të mësohesh me lenza, pastaj ndoshta do të vazhdosh. Po. Shumë mirë po të vinë. Apo she mirë? Po shumë. Po dukesh si princeshë. Faleminderit shumë. Si po ndihesh pas syze? Shumë mirë. Ma lehtë apo? Po. Shumë lehtë. Okej, shumë mirë. Jemi të lumtur që kemi bërë të mundshme. Gjithë ekipi janë përgjegjës për këtë dukjen e Azizës, të bukur, po sa që është rritëm do të më përmend se ajo ka marrë iniciativë shumë të madhe. Pas pak, edhe prindërit e Azizës do të jenë këtu që ta shohin Azizën për herë të parë në dukjen pas metamorfozës. Do të jetë një befasi e këndshme, apo jo? Po. A je me emocione? Po, normal. Logjika jeme. Po, dëshira jam është me pa prindë të mi. Edhe me të pa ata ty kështu, Po, se normal. do t'ju plotësohet një dëshirë e Shumë madhe. madhe. Çdo prind ka dëshirë me pa fëmijën e vet mirë, edhe duket bukur dhe t'jetë i lumtur. Kështu që kjo është një ditë shumë e rëndësishme për ty, Po, për ata dhe për vërtet. ty. Po. Zemër urime Faleminderit për shumë. mbrëmjen e maturës, kalo sa më mirë. Faleminderit E shumë. gjithë ekipi po të urojmë mbrëmjen e maturës. Faleminderit shumë. Urime zemër. Zemra me kalo sa më mirë në mbrëmjen e maturës. Shumë Urojmë faleminderit. shumë sukses dhe fat në jetë. Mirë pafshim zemër. Mirë pafshim. Unë jam prindi Aziz e Kuqit, për fshati Shanic. Ju falenderojmë Suzanën edhe ekipin e Metamorfozës, që ka bërë pa mundshme që më dukë qika jem sa ma bukur, sa ma mirë. Ju falenderojmë shumë. Unë jam nëna Azizës. Aziz e Kuqit, ka nderit për Suzana dhe për ekipit e saj. Ka nderit shumë për tyne. Shumë bukur. Shumë mirë, shumë bukur. S'ka që ishë njëshë ma mirë. Ka nderit për juve shumë. Falenderojmë shumë. Inshallah veç Zoti është shpërblet të mundësi që keni bën ju për neve, veç Zoti mund i shpërbletës. Unë më konë dhe bindë dhe Metamorfoza që ka me pas sukses. Edhe për atë, qëllim, jemi orë këtu. Na emocionuan shumë lotët e prindërve të Azizës. A ishte momenti kulminacioni i Metamorfozës. Për të gjitha që u përkujdes Metamorfoza dhe bashkëpunëtorët e Metamorfozës, që i bën për të arritur një natë të mrekullueshme për Azizën dhe një buzëqeshje në fytyrën e saj.
shumë, Suzana. Me gjithë ekipin e ju falenderoj shumë. E gjithë ekipin e rrites që kanë bashkëpunim, i falenderojmë shumë. Shumë falenderoj. Për fustanin tim, është përkujdesu kreatorja Enkelieda Shatri me atelje në Prishtinë. Dëshiroj t'i falenderoj edhe butikun Goddess, të cilët na mundsuan këtu të bëjmë ngjyrime gjatë gjithë sezonit. Ju falenderit për zemërgjërsinë e juaj. Falemndërime të veçanta ju shkojnë edhe Kosova Limo nga Ferizaj, të cilët me limuzinën e tyre luksoze, të cilët e morën Azizen në Prishtinë, për ta dërguar në mbrëmjet e maturës në Istod. Ju falemnderit shumë. Me këtë emision, po përmbyllim edhe edicionin e fundit të emisionit Metamorfoza nga Suzana për këtë sezon. Shifemi në sezonin e ardhshëm me personazhet e radhës. Mirupafshim.